Jo, edhe gjatë kohës ju keni ndjekur publicitetin në ekranet tuaja dhe po e vazhdoj atje ku e lash në fakt, i kisha bërë zotit Xhei pyetjen se çfarë parashikimi kishte ai për datën 5 janar. Në të vërtetë mendoj që për të dhënë një përgjigje direkte kësaj duhet bëj një kthesë indirekte. Fakti që doktori është ndjeri detyruar të ndërtojë një paradigmë për një marrëveshje trilaterale midis Bashës, Veliajtë dhe Erion Veliajt, tregon që diçka nuk funksionon tek pesenare. Pra në dhe kuptimi, ai po kërkon ndihmën e Ramës, pra kërkon një intrigë në Partinë Socialiste, në mënyrë që të japi më shumë karburant lëvizjes tij kundër Bashës. Pra, se thua që kërkon që të nxisë një përçarje, dhe kjo është në drejtën e vetë politike, të punë se e ka ndërtuar kanë ndërtuar mbi një ngjarje mortore këtë skenarin e vet në një sfond që nuk ka kode, pra janë ca kode thyen në këtë rast dhe nuk është mirë të thyen të kode, po nuk është problemi im, është problemi atij që i bën këtë gjë. Dhe tregon pra që ai është i pasigurt dhe ka shumë mundësi që nëse me 5 janar nuk ndodh diçka e rëndësishme, askush nuk e merr më seriozisht ultimatumin pasardhës. Pra i është i detyruar, është pengu i vetë vetës, o do bëjmë me pesenar diçka të rëndësishme, ose në qose të shkoj, do thyen, do hapen, do shilmohen sa dyrë, dhe përse do këthejmë prapë mbrapsh, se do dalin ata njerës të armatosur që thot avokati dhe që nuk i fotografon njeri, se janë si të padukshme, ta, ose nuk duhet të fotografon, sepse pastaj kjo probleme, atë e mbaroj, mendoj që mbaroj dhe që Basha mbetet në kryet Partisë Demokratike derisa një vendim gjykate ta rrëzojë atë. Pra nuk është më Berisha që rrëzon dot, por është gjykata që do vendosi se çfarë do bëhet për fatin politik të lëvizjes së doktorit dhe për qëndrueshmërinë e Luizin Bashës sekretar Partisë Demokratike. Ne kuptoj. Po këtu ngrihet një pyetje. Po, më thoni. Kush ka më shumë potencë për të fituar zgjedhjet? Basha apo Saliu? Këtu fillon lojër, që dhe të tjerët. Kush ka më shumë, Basha apo Saliu? Saliu nuk e pranon USA, që dhe bashkuara. Basha tha, ky Escobari tha, dhe Blinkeni, do të amarim, tha, dhe bjem, do të fusin më Washington. A tha, ti jemi realist. Ky është e lajmi. Atere, midis këtyre dy dhe këta... Këtë amarim dhe këtë fusin më Washington. Këtë Bashën. A, po do të aftojmë, e kam ftuar. Po, do të angrëmë, nuk kanë pasur marrëdhënie me Washingtonin këta, Partia Demokratike. Fare. Never. Pra... Basha takoi Trumpin, kam përshtypjen? Apo bëri një kështu? Po çfarë takoi? Ka do bëj një Trumpin kaloi iku andaj. Nuk do të bëj një zyrtar në fakt për Washington, dhe ai e konfirmoi vajtjen atje. Më fani zoti Xhei, ata e dinin që partia drejtohej nga Saliu. Ato e din edhe pulat e lagjestime. Që ajo parti deri tani drejtohej nga Saliu, ato e din të gjithë. Por çështja qëndron që atë dualitet ata e prenë. Pse e prenë? Shenjat janë, ju duhet Partia Demokratike në hapësirë në tyre politike për interes në tyre në Balkanin Perëndimor. Pse? Po s'mund të lënë ata një parti 20 vjetë, në asnjë mënyrë. Pra, ata po i bëjnë gjithë lojën që partia me Bashën, Partia Demokratike të vinë pushtet. Ose me grupin e Bashës, nuk ka rëndësi shumë aja. Këtë tjetëri nuk e pranojnë. Se pranojnë? Tani, gjithë problemi është, ka pragmatizëm në optikën e Partisë Demokratike ose jo? Që rëndësi ka se ti ke dashuri për Saliu, nuk vjen pushtet, do tjetë pragmatist, do shkën shëndej. Nuk është problem dashuri e kjo, ose afekti psikologik. Kjo është pragmatizm, politika është pragmatizm, së është edhe mbi të gjitha është interes. Pa, ta një problemi. Unë vurar e që ata e pritën me entuziasm largimin që i bëri Bashta Saliut. Politika amerikane. Në rangjet larta, politika amerikane në rangjet larta zonjë nuk ndryshon. Letë vinë dhe të tjerët, aja nuk ndryshon. Êshtë e ngrirë me 50 gradë minus. Nuk ndryshon aja. Pse ndryshon? Ndryshoj gjë politika e Trumpit,
që çfarë nuk i thanë, çfarë nuk i bën, nuk ndryshon politika atyre. E kanë doktrinat të absolute. Pra problemi është që ne si shoqëri kemi një ngërç. Kemi vetëm të majtë. Ka vetëm parti të majtë. Partia e djathtë ishte inexistente. Në funksion të perëndimit, se më fa frikën dhe nuk më duhet mu. Pra problemi është që Basha e mori këtë iniciativë dhe me gjysëm forcë shpirtërore, ose me 1/3 në forcë shpirtërore, e preashtoi Saliu nga, në fillim, nga grupi parlamentar. Ai nuk diti ta trajton të veten. Pse? Sepse ai ndjen rrezik, nuk ka all në partis. Ndjen rrezikun për veten dhe familjen e vet. Edhe familjen e vet, e ka thënë hapur ai, po tani problemi është që Basha po tenton drejt po tenton drejt skakjerës lart. Është i pari rast për Partinë Demokratike që ata thanë me gojë. Çfarë gjë qartë keq e kanë këta që Basha të vinë pushtet? Partia Demokratike dhe Bashkia e Vështet, këtë thotë, nuk mund të vinë pushtet se është i bashkuar me ballën. E kuptoni tani? E kuptoni çfarë logjike është? Vajti thotë edhe bashkoj me ballën në një rast deke. Mund të jetë politikë kjo? Pra, gjithë kjo tregon që ai është nën presionin e humsit. Prandaj thonë ata ve viktis. Tani më vjen çudi që më vjen çudi fakti që a do ta marri në dorë Partia Demokratike antarësie simpatizant që të dinë që janë duke u pranuar nga Washingtoni, nuk e di. Shenjat janë që e kanë kuptuar. Dhe edha ai tubimi i fundit që u thashon. Pse? E kishte me karakter nacional tubimin. E kishte kundër Vučićit. Po. Dakor. E artikuloi qartë këtë. Rregull, nuk e përkran. Edhe kundër korrupsionit të kësaj qeverie. Edhe sa herë, nuk e përkran. Pse ke Saliu? Ke Basha. Basha nuk hyri në atje. Edhe kur tham pse syn ti, nuk hyn tha sepse ai godet Blinkenin. A e dëgjove kur tha? Rregull. Pra, problemi është që këta janë ndarë në funksion të perëndimit. Fakti që perëndimi nuk pranon Saliun nuk ka interes Partia Demokratike që të udhtojë me leadershipin e tij. Kjo është absolute. Ja zëm se e mori leadershipin, asgjë s'fiton. Çfarë do fitoj? Ai e do leadershipin për të thënë që tani kam kaq për krahas dhe kundër meja nuk bëhet dot asgjë. Se kam popullin me vete. Dakord jemi? E ke parë që thotë Vox Populo që thotë ato? Pra, për të negociuar për non gratën. Për të negociuar për non gratën e vetë. Por çështja që ndronë që opinioni publik shqiptar nuk do t'ja di për këtë problem, do që ti të vish pushtet. Jo të heqish non gratën. Dhe me sa shohun, është në perceptim të opinionit publik që ky është intencioni, ky është qëllimi i tij. Të largoj non gratën. Keni diçka për shtuar këtu, apo të kaloj tek materiali i përmbledhës në lidhje me skandalin e të dhënave personale të shqiptarve, ku aludua se mund të kishte gisht kuvëndi dhe antikuvëndi. Po, ndo e shëve dhe një gjë që praktikisht doktori pati një fazë, se mund të quaja të sukseshme, që ishe foltoria, pra do në kryoj një fenomen orteku, pra në politikë kur një proces fillon nga 5 njësi dhe shkon në 50 njësi, është rritje, është progres. Me thënë drejtën, krijoi një masë kritike dhe tek demokratët dhe rriti shumë presionin dhe Bashës. Mirë po, dhe deri te kongresi 11-ës, apo kuvëndi, apo tubimi, apo sipas emërtesë, apo që doni ju, kishte elementin e befasisë me vete. Pra, nuk e mendon të njëri që do kishte këtë lloj rritje eksponenciale. Më pas 11-vjetorit, dhe si të mos me 21-vjetorin që u thirë kjo protesta mbarkumtare, cila doli mjaft modeste,
elementi befasis u shkri. Tani kemi një luft frontale, kampesh, pa befasi. Kjo gjë shkon favor të Bashës. Pra mungesa befasis, i dha kohë Bashës të organizohet më mirë, i dha kohë ndërkombëtarëve, sidomos amerikanën në plan të parë, të ndërtojnë kolonat e tyre për të arbitruar apo për të krijuar, për të mbështetur kandidatin e tyre në këtë konfrontim, që është Luizin Basha, dhe e shoh që gjithmonë më tepër kjo e largon doktorin nga arritja e qëllimit të tij, për arsye sepse ai nuk ka shumë kohë, ai duhet të nxitohej që ta kapi objektivin e vet, që është. Dhe kjo e bën atë të thurë intriga nga më të ndryshmet? Kjo e bën atë që të përdorë çdo mjet për të arritur qëllimin, dhe por kjo është një gjë shumë rrezikshme sepse duke përdorur çdo mjet për të arritur qëllimin, kjo ndër shumë armiqsi 360 gradë me gjithë njerëzit, të cilët i lëndon për të arritur një qëllim që është politik dhe lëndon, pa themi, njerëzit në planin e tyre njerëzor. Në këtë pikpamje, mendoj që pesë scenari është vija ndarëse. Në të qoftë se pesë scenari nuk prodhon një lajm të rëndësishëm në favor apo në disfavor të njëjtë apo tjetrës palë, mendoj që nuk do ketë më një super ngjarje të rëndësishme në kampin blu. Do ketë vetëm një ristrukturim pastaj të opozitës për të bërë diçka, për të filluar një jetë normale politike. Po, dhe ndërsa njerëzit presin këtë, janë shqetësuar ndërkohë nga ana tjetër për publikimin e të dhënave personale, siç është paga e tyre, ID-ja, numri i telefonit, targa e makinës. Ja shikoni këtë material përmbledhës dhe diskutojmë në studio. Të njëjtën e datës 16 dhjetor 2021, nëpër telefonat celular të shqiptarëve përmes aplikacionit WhatsApp, u përhap masivisht dhe me shpejtësi lista me 637.138 emrat e punonjësve të sektorit shtetëror dhe ati privat në një format Excel, e ruajtur me shënimin rrogat janar 2021. Për këtë skandal, Kryeministri Rama doli në konferencë shtypi, kërkoi falje dhe hetime të imtësishme duke e konsideruar të qëllimt për të krijuar destabilitet e kaos dhe duke i drejtuar gishtin atyre që i quajti kuvende dhe antikuvende. E ndërsa i kërkonte një ndjes publike për mes konferencës së jashtëzakonshme që po transmitohej nga të gjitha ekranet, publikohet lista e dytë e pagave të shqiptarve. Këtë radhë me më shumë emra dhe me numrat e telefonit për çdo qytetar. E ruajtur në Excel me emrin pagat prill 2021, ajo përmban të dhëna sensitive si numri ID, nipt i biznesit, emër mbi emër dhe paga dhe numër telefoni. Skandali nuk mbaronte. Më 24 dhjetor 2021 u publikua edhe lista me targat e makinave të shqiptarve. Kjo list përmban të dhënat të mbi 590.000 makinave të qytetarve dhe kompanive private. Në tabelën në formatin Excel janë shënuar targa, marka e makinës, modeli, ngjyra, numri identifikimit si dhe emri i pronarit apo kompanisë që e ka në pronësi. Skandali i publikimit dhe përdorimit të dhënave personale duket se po përshkallëzohet për ditë. Madje përflitet se pritet të publikohen edhe të dhëna sensitive nga bankat, mbi llogarit apo kredite marra nga qytetarët. Zoti Zhej, mund të ketë